Në qofë se ka një objektiv minimal që ka arrit, sepse mund ngeli në kuadrin e artikulimit, e të mbetet vetëm këtu, është që sot e kësaj ditë mendoj që Zoti Rama mund tjetë shqiptarit tretë më i dashur në Beograd. Pashë e dyti Raman Morina, i treti, në mënyrën se si është artikulu. Është e rëndë kjo që përfëtë? Nuk është e rëndë. E di pse nuk është e rëndë? Arove Enver Hoxha? Enver Hoxha ka pas probleme të tjera. Nuk është e rëndë. E di pse nuk është e rëndë? Sepse ka përballë. Ka përballë gjithë opinion publik. Nga kjo kam hik nga diplomacia, nga kjo fjalë. Ka përballë gjithë opinion publik. I cili është kundër. A gjithë të kundështi, dhe është një projekt i cili... Ma jo me ndonë një sot njëri të tret, shqiptari të tret i më i dashuri... Besoj që kjo do të mbetet më i dashuri ndër shqiptarët, sepse qofë se është lujt me dinamikën shqiptari mirë, shqiptari keqë, Rama për sërbët sot është shqiptari mirë. Dhe shqiptarët e këqi janë gjitha to që janë, le të themit prapa mbetur, janë njerës që janë arkaik, e tjere tjere. Kjo është, le themi, përqafimi i Serbisë sot për ne në këto kushte, është vrastar, dhe shifni se si përjetohet në Kosovë. Pra të shkaktohen kaq ndarje në opinion publik mes shqiptarëve, mes ndër shqiptarët, për një çështje... Të lutem, Ledi, në qëse më dëgjon, të doja të aprisje këtë video, ku zoni Ledi Këllici thot që i treti njeriu më i dashur në Beograd. Po të shtojë Enver Hoxhën, pra. Jo, a e le aty ku e do, se Enver Hoxha ka pas, edhe kështu dhe ashtu, thot, nuk ka në cilë. Ska problem. E ka, ju me ndonit e, unë po themi gjë që, se kjo është emisioni Vakirave, e ke një kalëzim të sigurt nga Rama. Ska problem, le ta bëj kalëzime. Ska problem. Për qarë ka. E bëni sondaj në Beograd dhe dhe që ti nuk... A i da opinion. Êshtë në vazhdimësi historike. E ke kalëzime. O, le ta kem kalëzime për në.